أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kisha përfunduar hutben e fundit duke folur mbi jetën e Hazrat Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu. Këtë temë do ta vazhdoj edhe sot. Saadi radhiyallahu anhu ishte një prej 12 nekibëve që ishin caktuar në kohën e beslidhjes së dytë në Aqaba. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka vënë një shënim në veprën e tij Sirat Khatamun Nabiyyin. Ai shkruan: Hazrat Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu ishte prej familjes Banu Saida të fisit Hazraj. Ai ishte kryetari i mbar fisit Hazraj dhe prej sahabëve më të shquar të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam nga radha e ensarve. Ai ishte një prej atyre ensarve emrat e të cilëve ishin propozuar për kalifat pas vdekjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Saadi ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Omerit radhiyallahu anhu. Kur Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu, Munzir ibn Amri radhiyallahu anhu dhe Abu Dejana radhiyallahu anhu kishin pranuar Islamin nga Banu Saida, ata kishin shembur krejt idhujt e fisit. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mërgoi nga Mekka dhe kaloi pranë fisit Banu Saida në Medinë, Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu, Munzir ibn Amri radhiyallahu anhu dhe Abu Dejana radhiyallahu anhu ju lutën profetit sallallahu alaihi wasallam që ai të qëndronte në shtëpitë e tyre përderisa ata ishin me pozitë, kishin pasuri, fuqi dhe autoritet. Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu ju drejtua profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: O i dërguari i Allahut, nuk ka asnjëri në popullin tim që të ketë më shumë kopshte, hurmash dhe puse ujë se unë. Përveç pegatisë, gëzoj autoritet dhe mbështetje të madhe. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: O Abu Thabit, liroj rrugën për devën time. Sot ajo është nën urdhrin e Zotit dhe është e lirë të shkojë aty ku i pëlqen. Hazrat Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu ishte nekib për Banu Saida. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur lidhjen vëllazërore midis Saadit dhe Tulayb ibn Umarit radhiyallahu anhu, i cili kishte mërguar nga Mekka në Medinë. Ndërsa sipas Ibn Ishaqut, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur lidhje vëllazërore midis Saad ibn Ubades dhe Abu Dharr Ghafarit radhiyallahu anhu.
por jo të gjithë e pranojnë këtë pikpamje. Vaqidiu nuk e pranon këtë, sepse sipas tij i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur lidhje vëllazërore midis sahabëve, pra midis muhaxhirëve dhe ensarëve para luftës së Bedrit, ndërsa Abu Dharr Ghafari radhiyallahu anhu ende nuk kishte mbërritur në Medinë. Madje ai nuk kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, Uhudit dhe Handekut dhe kishte mbërritur pas këtyre ngjarjeve. Në Aus, Hazrej, pra në këto dy fise nuk ekzistonte familje përveç familjes së Dulemit që të ketë pasur 4 breza që shquheshin njëri pas tjetrit për bujari. Pas Dulemit, Obadia trashëgoi vetin e bujarisë së babait, dhe pas tij Saadi dhe pas Saadit djali i tij Kesi vazhduan këtë traditë fisnike. Populli e kishte në përgojë ngjarje të shumta të bujarisë dhe fisnikërisë së Dulemit dhe të pasardhëve të tij. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mbriti në Medinë, Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu çdo ditë dërgonte një tas të madh me gjell. Ky tas në shumicën e rasteve përmbante gjell me mish dhe copza buke dhe nganjëherë ndonjë gatim tjetër me bulmet, uthull, vaj ulliri apo gjell me dhjam. Tasi që vinte nga shtëpia e Saad ibn Ubades radhiyallahu anhu syle me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në për shtëpitë e bashorteve të tij në varësi të radhës. Në disa hadithe përmendet se profeti sallallahu alaihi wasallam ka pasur raste kur nuk kishte asgjë për të ngrënë për ditë të tëra. Pra nuk gatuhe asgjë në shtëpinë e tij. Ndoshta gjatë këtyre ditëve Saadi radhiyallahu anhu shpesh dërgonte ushqim në shtëpinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mundet se kjo gjendje duhet të ketë qenë në ditët e para të profetit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Pra gjatë kohës kur profeti sallallahu alaihi wasallam kishte ardhur në Medinë, në ditët e para duhet të ketë qenë kjo situatë, kjo gjendje. Megjithatë, ekziston edhe një mundësi tjetër që sipas së cilës për shkak të bujarisë dhe dhëmshurisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, që ai u jep të gjithçka nevojtarëve, të varfërve apo edhe musafirëve dhe nuk i mbeti asgjë në shtëpi. Sipas një hadithi të transmetuar nga Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam qëndronte në shtëpinë e Abu Ayyub Ansariut radhiyallahu anhu, nuk i ardhi asnjë dhuratë. Ushqimin e parë që e kisha quar te profeti sallallahu alaihi wasallam ishte një tas me gjell mishi që përmbante copza buke dhe qumësht. Kur e vura para tij, i thash: "O i dërguari i Allahut, kjo është dhuratë prej nënësime." Atëherë profeti tha: "Allahu e bekoft." Pastaj ai ftoi sahabët e tij dhe ata ju bashkuan në gosti. Teksa po dilja nga dera, erdhi Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu me një kazan të madh, të cilin e mbante shërbëtori i tij mbi kokë. Unë isha te dera e Abu Ayyub Ansariut radhiyallahu anhu dhe zgjata dorën për të ngritur mbulesën e kapakut nga kureshtja, që të shikoja që se çfarë mbante kazani. Ai mbante gatimin tradicional thërid me copza të mëdha mishi. Ai shërbëtor e la atë para profetit sallallahu alaihi wasallam. Zaidi radhiyallahu anhu ka rëfyer se ne jetonim në banesat e Banu Malik ibn Nejarit, 2 apo 3 veta nga ne i silnin bukë çdo ditë me radhë te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte banuar 7 muaj në shtëpinë e Abu Ayyub Ansariut radhiyallahu anhu. Gjatë kësaj periudhe çdo ditë profetit sallallahu alaihi wasallam i vin ushqime pa ndërprerje nga Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu dhe Asad bin Zurara radhiyallahu anhu.
Kjo hadith tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam I vinin ushqime nga familjet e ansarve vetëm gjatë 7 muajve, kur ai banonte në shtëpinë e Abu Ayyub Ansariut radhiyallahu anhu. Ndoshta sahabat I dërgonin ushqim edhe pas kësaj periudhe, por jo në mënyrë aq të rregullt. Zedi radhiyallahu anhu rafen më tej se kur u pyet bashortja e Abu Ayyub Ansariut radhiyallahu anhu për kohën kur I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam banonte në shtëpinë e tyre dhe që cili ishte ushqimi më I preferuar I profetit sallallahu alaihi wasallam, ajo u përgjigj që nuk, pra ajo tha, nuk më kujtohet se I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam të ketë porositur për ndonjë ushqim të veçantë. Ai kur nuk shprehu mospëlqim apo të ketë tërhequr vretje ndaj ushqimit që I servire atij. Zedi radhiyallahu anhu transmeton se Ayubi radhiyallahu anhu ka thënë se një natë Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu dërgoi një tas me gjell tradicionale të feshël. Ai e hëngri, pra profeti sallallahu alaihi wasallam e hëngri sa un gop. Ayubi radhiyallahu anhu ka thënë se ai nuk e kishte parë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam që të haje duke u ngopur. Më vonë edhe ne bënim të njëjtën gjell për të. Ne gjithashtu bënim haris për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra është një gëtim I famshëm arab që përgatitet me mish dhe grur. Profetit sallallahu alaihi wasallam I pëlqente ky gëtim dhe në darkë ai shoqërohej nga 5 deri në 16 veta në varësi të sasisë së ushqimit. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte banuar 7 muaj në shtëpinë e Abu Ayyub Ansariut radhiyallahu anhu, ndërsa sipas Ibn Ishaqut, profeti sallallahu alaihi wasallam kishte qëndruar në këtë shtëpi deri në muajin Safar të vitit të dytë pas hijretit. Kjo tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam kishte banuar në këtë shtëpi derisa u ndërtuan xhamia e tij dhe shtëpitë të tjera rreth saj. Abu Ayyub Ansari radhiyallahu anhu kujdese për ushqimin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam për shkak të dashurisë dhe besnikërisë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai gjithmonë hante për ushqimin që mbete nga sofra e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe mundohej të hante nga I njëjti vend ku kishte ngrënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Ndër sahabët të tjerë që dërgonin ushqim për profetin sallallahu alaihi wasallam shquhej kryetari I fisit Hazret Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu. Sipas transmetimit të Enesit radhiyallahu anhu, Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu I lut të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam që ai të vizitonte shtëpinë e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam ja pranoi ftesën dhe erdhi në shtëpinë e tij. Saadi radhiyallahu anhu soli hurma, far sesami dhe një tas qumështi për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Djali Saadit radhiyallahu anhu, Hazrat Qais ibn Saadi radhiyallahu anhu, gjithashtu ka rrëfyer këtë ngjarje. Ai tregon se kur I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam na erdhi në shtëpi, pra për të na vizituar, profeti na përshëndeti duke thënë assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Por babai im Saadi u përgjigj me zë shumë të ulët. Unë I thash, a nuk do të lajmëroni të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam për të hyrë brenda? Babai im më tha, le të na përshëndes profeti sa më shumë. Ndërkohë profeti sallallahu alaihi wasallam duke mos dëgjuar asnjë përgjigje, u mat të kthehe. Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu inzitoi pas profetit sallallahu alaihi wasallam dhe I tha, o I dërguari I Allahut, un po dëgjoja kur na bënit selam, por përgjigjesha me zë të ulët që të na bënit më shumë selam. Kështu profeti sallallahu alaihi wasallam erdhi I shoqëruar nga Saadi radhiyallahu anhu. Profeti bëri ghusl, pra bëri lau trupin në shtëpinë e tij. Pra profeti u la në shtëpinë e tij. Pastaj Saadi radhiyallahu anhu I soli profetit shafran dhe një mbulesë të lyer në të verdh me bimën e javersit të Yemenit.
I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam e mbështoli atë pra mbulesën rreth trupit dhe tha: "O Allah, mëshiroje dhe bekoji fëmijët e Saad ibn Ubades." Sipas transmetimit të Enesit radhiyallahu anhu, një herë I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam priste te dera e Saad ibn Ubades. Ai tha me zë të lartë: "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Saadi radhiyallahu anhu ja ktheu përgjigjen me zë shumë të ulët: "Wa alaikumus salam wa rahmatullah." Por profeti nuk e dëgjoi atë. Pra nuk e dëgjoi përgjigjen. Kështu I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam përshëndeti 3 herë me selam dhe Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu gjithmonë ja ktheu përgjigjen me zë shumë të ngadalt, shumë të ulët, që ai nuk mundi të dëgjonte. Në fund I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye mbrapsht, por Saadi e nduqi nga pas dhe tha: "O I dërguari I Allahut, u fjofshin prindrit e mi për ju. Unë e kisha dëgjuar çdo herë me veshët e mi selamin tuaj. Por ju nuk dëgjuat zërin tim. Kisha dëshirë të fitoja lutjet tuaja për më shumë bekim dhe mëshirë." Pastaj ai e shoqëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij dhe e shërbeu me rrush të thatë. Pasi që përfundoi së ngrëni, profeti sallallahu alaihi wasallam u lut me këto fjalë: "Njerëzit e mirë hëngshin nga kjo sofër. Engjëjt e Allahut ju dërgofshin bekime dhe mëshirë pafund. Ju ardhshin agjëruesit për të qelur agjërimin." Sipas Ibn Sirinit, në të ngrysur banorët e Medinës ftonin për darkë 2 apo 3 njerëz nga ashabu sufa. Pra ishin ata sahab të cilët rrinin ditë e natë pranë xhamisë së profetit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu ftonte 80 veta për darkë në shtëpinë e tij. Në përgjithësi, këta muslimanë që njihen me epitet ashabu sufa kanë pasur raste kur kanë qenë pa bukë. Megjithatë, sahabët në përgjithësi dhe Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu në veçanti kujdeseshin për nevojat e të varfërve dhe të atyre vëllezërve që rrinin në xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur kaloi 1 vit në Medinë, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam në muajin Safar bëri një rrugë drejt Ebuas, I cili ndodhet 37 kilometra nga Mekka, pranë rrugës kryesore drejt Medinës. Kjo është ai vend ku ndodhe varri I Aminës, pra nënës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Ngjyra e flamurit të profetit sallallahu alaihi wasallam ishte e bardhë. Ajo, pra profeti sallallahu alaihi wasallam e caktoi Saad ibn Ubaden radhiyallahu anhu si zëvendës apo kryetar të Medinës gjatë mungesës së tij. Emri tjetër I betejës së Abuas është beteja Vedan. Në Sirat Khatimun Nabiyyin gjejmë një shënim të rëndësishëm lidhur me betejën Vedan. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu shkruan: "Praktika e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte e tillë që nganjëherë ai nisi vetëm me sahab. Pra nganjëherë profeti sallallahu alaihi wasallam nisi vetë me sahab, pra fizikisht, personalisht, dhe nganjëherë niste një ekspeditë ushtarake në drejtimin e një sahabiu. Pra nuk shkonte vetë, por dërgonte dikë tjetër dhe caktonte dikë si udhëheqës të asaj ekspedite. Historianët kanë cilësuar këto ekspedita me 2 emërtime të ndryshme. Ekspedita ushtarake në të cilën I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam merrte pjesë personalisht titullohet Ghazwa, dhe ekspedita në të cilën ai nuk merrte pjesë quhet Siria apo Baath. Megjithatë, të dihet që këto 2 lloje ekspeditash nuk kishin domosdoshmërisht qëllime ushtarake. Madje
çdo udhëtim që ai ndërmori në periudhën e luftës cilësohet si ghazwa, edhe pse qëllimi nuk ishte ndeshje me palën kundërshtare. Në të njëjtën mënyrë, çdo udhëtim që sahabët ndërmorën sipas porosisë së profetit sallallahu alajhi wasallam cilësohet sirje apo bazë, pavarësisht ai a përfundoi në ndeshje ushtarake apo jo. Disa njerëz për shkak të mosdijes konsiderojnë se çdo ghazve apo sirje kishte natyrë ushtarake, gjë që nuk është e saktë. Tashmë e kemi thënë që leja për të bërë xhihad me anë të luftës mbrojtëse ishte shpallur në muajin Safar, në vitin e dytë pas hijretit. Meqë mbrojtja e muslimanëve kërkonte një veprim të menjëhershëm nga intrigat vrasstare dhe veprimet e rrezikshme të Qurayshëve, andaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me një grup muslimanësh brenda atij muaji mori një rrugë në drejtim të Medinës. Para se të nisej nga Medina, profeti e caktoi Saad ibn Ubaden radhiyallahu anhu, kryetarin e fisit Hazraj, si zëvendës në Medinë. Ai nisi udhëtim drejt Mekës nga jug-perëndimi i Medinës dhe mbriti në vendin Vedan. Në këtë vend banonin pjesëtarët të fisit Banu Zemra, i cili ishte digëzimi i fisit Banu Kenane. Në këtë mënyrë ata ishin kushërinjt e Qurayshëve. Me të mbritur në këtë vend, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nisi negociata me kryetarin e fisit Banu Zemra dhe me pëlqimin e të dy palëve u arrit një marrëveshje. Sipas kushteve të pajtuara, Banu Zemra do të ruaj lidhjet miqësore me palën muslimane dhe nuk do të hyjë në aleancë me asnjë fuqi tjetër kundër muslimanëve. Po kështu, nëse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam do të ftojë atë për ndihmë, atëherë pjesëtarët e Banu Zemras duhet të përgjigjen menjëherë thirrjes së muslimanëve. Në anën tjetër, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në emër të muslimanëve nënshkroi se muslimanët do të ruanin marrëdhëniet miqësore me Banu Zemra dhe në rast nevojash do të vinin në ndihmë. Kjo marrëveshje u shkrua në mënyrë të rregullt dhe përfaqësuesit e të dy palëve nënshkruan atë. Kështu, pas një mungese 15 ditore, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye sërish në Medinë. Ghazwa Vedan njihet edhe me emrin Ghazwa Ubwa, sepse qyteza Ubwa ndodhe fare pranë Vedanit. Nëna e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte ndruar jetë në Ubwa. Me anë të marrëveshjes me Banu Zemra, profeti sallallahu alaihi wasallam kishte synuar Qurayshët e Mekës. Dhe qëllimi kryesor i këtij misioni ishte parandalimi i veprimeve të rrezikshme të Qurayshit, si dhe sheshimi i ndikimit helmues dhe armiqësor të Qurayshëve në fise të ndryshme arabe. Për sa i përket pjesëmarrjes së Saad ibn Ubades radhiyallahu anhu në luftën e Bedrit, gjejmë dy mendime. Nëse Vakidiu, Medaini dhe Ibn Kalbiu mendojnë se Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në Bedër, Ibn Ishaku, Ibn Uqba dhe Ibn Saadi i kundërvihen këtij mendimi. Megjithatë, një transmetim në Tabaqatul Kubra e qartëson këtë tymnaje, këtë çështje lidhur me pjesëmarrjen e tij ose jo në Bedër, dhe sipas Tabaqatul Kubra, Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu nuk kishte marrë pjesë në Bedër. Ai jo vetëm që po përgatitej për të nisur, por shtynte edhe ansarët e tjerë për të luftuar, për të marrë pjesë në këtë luftë. Dhe ai i takonte në shtëpi për të nxitur ata. Megjithatë, para se të nisej kishte kafshuar një qen, dhe si pasojë ai nuk mundi të paraqitej në luftë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ishte shprehur se ndonse kishte munguar në fush betejë, Saadi radhiyallahu anhu kishte dëshirë të madhe për të paraqitur. Kjo që arsyeja që i dërguari Allahut
sallallahu alaihi wasallam I kishte lënë pjesë në plaçkat e luftës. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në Uhud, Handek dhe betejë të tjera bashkë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sipas një hadithi në Al-Mustadrak al-Sahihain, flamuri I ansarëve në luftën e Bedrit e mbante Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu. Para se të nisën në luftën e Bedrit, Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu I kishte dhuruar të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam një shpatë me titullin Adeb. Dhe profeti kishte marrë pjesë në luftë me këtë shpatë. Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu gjithashtu I kishte dhënë atij një gomar si dhuratë. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte 7 mburoje dhe njëra prej tyre quhej Dhatul Fudul. Kjo mburoje e kishte marrë këtë emër për shkak të madhështisë së saj. Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu kishte dërguar këtë mburoje te I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam pasi që ai ishte nisur drejt fushës së Bedrit. Kjo mburoje prej hekuri ishte e njëjtë që I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte lënë te hebreu Abu Sham si garanci në këmbim të 30 sa ose afërsisht 60 kg drithrave. Profeti sallallahu alaihi wasallam kishte marrë këtë borxh për një vit. Ibn Abbasi ka transmetuar se flamuri I të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam mbante Ali radhiyallahu anhu, ndërsa flamurin e ansarëve mbante Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu. Kur lufta bëhej e ashpër, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam luftonte në flamurin e ansarëve. Kjo tregon se sulmi I armikut përqendrohej në pjesën e ansarëve, ndërsa I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ndodhe atje. Usama bin Ibn Zaid radhiyallahu anhu ka transmetuar se një ditë I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam hipi në gomar mbi kurrizën e të cilit ishte vënë një copë pëlhure të punuar në fadak. Ai e porositi Usamën të ulej mbrapa tij dhe ai donte të vizitonte Saad ibn Ubadan radhiyallahu anhu, I cili ishte I sëmur. Në atë kohë, pra Saad bin Ubada radhiyallahu anhu banonte në lagjen e Banu Harith ibn Khazrejit. Kjo ngjarje ka ndodhur para luftës së Bedrit. Gjatë udhëtimit, ata kaluan pranë kuvendit të Abdullah ibn Ubay ibn Salulit, pra ai akoma nuk e kishte pranuar Islamin. Në këtë ngjarje Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ishte treguar I pasjellshëm ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, teksa po shkonte me gomar, kjo pra gomari ngriti e pluhur nga lëvizja e gomarit, ngrit pluhur që e mbuloi edhe vendin ku uleshin ata njerëz pranë rrugës. Abdullah ibn Ubay I vuri fytyrës pëlhurën dhe u shpreh që të mos ngrihej pluhur. Profeti sallallahu alaihi wasallam u ndal, zbriti nga gomari dhe I përshëndeti me selam. Ai I bëri thirrje për Islam dhe u lexoi ajete nga Kurani. Abdullah ibn Ubay u përgjigj profetit sallallahu alaihi wasallam se duke thënë se nuk ka fjalë më të mira se këto që keni thënë, por nëse janë të vërteta, mos na bezdisni me fjalë të tilla. Pra, këtë ngjarje thot Huzuri I kam referuar edhe më parë. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu gjithashtu ndodhej atje. Ai tashmë kishte pranuar Islamin dhe dëgjonte këtë bisedë. Ai ndërhyri dhe tha: "O I dërguari I Allahut, përkundrazi neve na pëlqen që të zbukuroni kuvendet tona me praninë tuaj dhe të na përcjellni këto fjalë." Kjo nxiti polemik midis muslimanëve, hebrejve dhe idhujtarëve të tjerë, dhe ata u fjalosën rënd kundër njëri tjetrit për shkak për pak sa nuk u kacafytën e u përleshën. Profeti sallallahu alaihi wasallam I uli gjakrat dhe vazhdoi udhën derisa mbriti te Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu. Ai e pyeti Saadin dhe tha: "O Saad, a ke dëgjuar atë që Abu Hubabi më ka thënë sot?" Pra, ai pyeti për Abdullah ibn Ubay ibn Salulin dhe I rrëfeu gjithçka që kishte ndodhur. Saad ibn
Ubada radhiyallahu anhu ju përgjigj dhe tha: "O i dërguari i Allahut, ju lutemi mos ja përfillni fjalët dhe faleni atë për këtë gabim. Betohem në Allah, i cili ju ka zbritur libër dhe ju ka sjell këtu me të vërtetën. Banorët e këtij qyteti kishin vendosur të vinë kuror dhe të zgjidhnin atë si udhëheqës, por kur Allahu nuk e pranoi këtë, ai tashmë po digjet përbrenda nga inati dhe smira." Profeti sallallahu alaihi wasallam dëgjoi fjalët e Saadit dhe i shmang Abdullah ibn Ubay ibn Selulit. Profeti dhe sahabët e tij vazhduan të silleshin me durim dhe vetëpërmbajtje përballë fyerjeve të udhëtarëve dhe hebrejve. Ata praktikonin sipas kësaj porosie: "La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur." Ju patjetër do të sprovoheni me pasuritë tuaja dhe me jetën tuaj dhe do të dëgjoni shumë fjalë therrëse nga ata, të cilëve u ishte dhënë libri para jush dhe nga ata që janë udhëtar, po duruat dhe patët druhajtje ndaj Zotit. Kjo për një mend do të jetë një prej veprave shumë të guximshme. Surja Al Imran, ajeti 187. Dhe në një vend tjetër Allah thot: "Wadda kathiru min ahli al-kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara hasada min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Prej istarëve të librit ka shumë nga ata që pasi ju të keni pranuar besimin, duan t'ju kthejnë sërish në mohi. Kjo për shkak të smirës që buron prej zemrave të tyre, edhe pse atyre u është bërë e qartë e vërteta. Andaj falini dhe tolerojeni derisa Allahu të shfaq vendimin e tij. Allahu pa dyshim ka fuqi të plotë mbi çdo gjë që dëshiron. Surja Al-Bakare, ajeti 110. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithmonë sillej me falje dhe tolerancë, ashtu siç e kishte porositur Allahu. Por përfundimisht Allahu u dha leje muslimanëve për të luftuar në vetëmbrojtje. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i ndeshi Qurayshët në fushën e Bedrit dhe fuqia e Allahut i mposhti dhe shpartalloi krerët e tyre të mëdhenj. Kjo ngjarje mahniti Abdullah ibn Ubay ibn Selulin dhe estarët e tij udhëtar. Kështu, duke parë fitoren e muslimanëve në Bedër, ata vendosën të lidhin beslidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të përqafonin Islamin. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mori lajm për karavanin e Abu Sufjanit, i cili do të kalonte shumë pranë Mekës, ai u kërkoi mendim dhe këshill sahabëve lidhur me këtë çështje. Enesi radhiyallahu anhu ka transmetuar këtë ngjarje që Ebu Bekri radhiyallahu anhu në fillim mori fjalën dhe parashtroi mendimin e tij, por profeti nuk i kushtoi shumë vëmendje. Pastaj u ngrit Omeri radhiyallahu anhu për të dhënë këshilla për situatën që krijohej, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ia përfill fjalën. Pastaj fjalën e mori Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu dhe ai u shpreh në emër të ensarve dhe tha: "O i dërguari i Allahut, si duket doni ndonjë mendim nga ne Medinasit. Pasha Allahun, deti nuk është larg. Nëse na urdhëroni të kalorojmë kuaj në det, pa dyshim do të bëjmë edhe këtë. Se askush nuk do të ngurojë. Nëse na urdhëroni të mësojmë Berkul Kimad, qytetin e Yemenit, që kërkon 5 ditë udhëtimi dhe ndodhet pranë detit, ne me siguri do të bëjmë edhe këtë." Kur dëgjoi këtë fjalë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u bëri thirrje njerëzve dhe ata u nisën drejt fushës së Bedrit. Në fushën e Bedrit, disa njerëz nga ushtria e Qureshve kishin ardhur për të mbushur ujë nga një burim. Muslimanët i rrethuan ata dhe i shoqëruan në kampin e tyre. Pra për t'i marrë ata në pyetje. Ndër ata ishte një djalosh me ngjyrë nga Banu Hajaji, me që muslimanët fillimisht kishin njohuri vetëm për karavanin apo ushtrin e Abu Sufjanit, andaj sahabat e hetonin atë djalosh për të zbuluar të dhënat lidhur me Abu Sufjanin dhe karavanin e tij.
Pas pyetjeve të sahabëve, ai përgjigjet se nuk kishte dijeni për Abu Sufjanin. Megjithatë, Abu Jehli, Utba, Shayba dhe Umayya ibn Halfi ishin aty. Duke dëgjuar këtë, sahabat e rinin dhe ai menjëherë thoshte, tani do t'ju them të vërtetën. Edhe Abu Sufjani është atje. Por sa e ndërpresin rrahjen, ai prap jepte të njëjtën përgjigje se nuk kishte haber për Abu Sufjanin, por Abu Jehli, Utba, Shayba dhe Umayya bin Khalfi ndodhen në kampin e Qureshve pranë Bedrit. Sahabat prap e rinin. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po falte namaz dhe dëgjonte këtë bisedë. Ai ndërpreu namazin dhe tha: "Pasha Allahun, kur ai ju rrëfen të vërtetën, ju e rrini, dhe kur gënjen, ju e ndërprisni rrahjen. Ky djalosh ju ka treguar të vërtetën." Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Kjo është fusha e Bedrit. Këtu do të vritet filani dhe këtu do të bjerë filani." Ai përmendi emrat e armiqve, pra krerëve të Qureshve. Dhe sipas transmetuesit të kësaj ngjarje, prisit të Qureshve ranë në fush betejë krejt njësoj siç kishte paralajmëruar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në vendet e përcaktuara pa asnjë ndryshim më të vogël. Një ditë para luftës së Uhudit, në mbrëmjen e së premtes, Saad ibn Muadhi radhiyallahu anhu, Usaid ibn Hudayri radhiyallahu anhu dhe Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu qëndronin të armatosur deri në dhëmb jashtë xhamisë së Profetit sallallahu alaihi wasallam në Medinë dhe kishin bërë roje tër natën. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam doli nga Medina, ai i hipi kalit, vuri hark në supë dhe mori shtizë në dorë. Saad ibn Muadhi dhe Saad ibn Ubadia radhiyallahu anhu vraponin para tij me mburoje, ndërsa sahabët e tjerë qëndronin në të djathtë dhe në të majtë të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka përshkruar rrethanat e luftës së Uhudit me këto fjalë. Ai shkruan: I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam doli nga Medina pas namazit të iqindis, me ushtri të madhe muslimanesh. Krerët e fiseve Aus dhe Khazraj, Saad ibn Muadhi dhe Saad ibn Ubada rendin para kalit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërsa sahabët e tjerë marshonin nga e djasta, nga e majta dhe mbrapa tij. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu ishte prej atyre sahabëve që qëndruan besnikrisht dhe trimërisht pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur Profeti sallallahu alaihi wasallam u kthye në Medinë nga lufta e Uhudit, ai zbriti nga kali dhe hyri në shtëpi duke u mbështetur në krahun e Saad ibn Muadhit dhe Saad ibn Ubadas radhiyallahu anhu. Ekspedita Humraul Asad ishte zhvilluar në muajin Shawwal të vitit 3 pas Hijretit. Pas kthimit nga lufta e Uhudit, ushtria e Qureshve kishte zbritur në Roha, e cila ndodhe 58 km larg Medinës. Këtu ata morën vendimin se me që ata u kanë shkaktuar Medinasve pra muslimanëve dëm të thellë, andaj nëse mësynin befasisht Medinën, muslimanët kur nuk mund të qëndronin para tyre. Ndërsa në anën tjetër i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam marshoi duke ndjekur Qureshët dhe mbriti deri në Humraul Asad. Ai kishte parandjer, pra kishte nuhatur hapin e arshëm të Qureshve. Prandaj Humraul Asad, i cili ndodhet afro 13 km larg Medinës në drejtim të Dhul Khalifës, kur ushtria Qureshe mësoi lëvizjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ajo u zmbraps me njëherë drejt Mekës. Në vend të Qureshin në Medinë, muslimanët u hodhën në sulm ndaj tyre. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu tregon se në luftën e Humraul Asad kishim marr hurma të thjeshta për rrugë dhe sipas tij Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu kishte marr 30 deve dhe hurma që të mjaftonin deri në Humraul Asad. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte zhvilluar ekspeditën Banu Nazir në vitin e 4 të Hijretit.
dhe kishte rrethuar fortesat e hebrejve të fisit Banu Nazir për 15 ditë. Përfundimisht, ata ishin detyruar të mërgoheshin në drejtim të Khajberit. Kur muslimanët fituan plaçkat në këtë luftë, profeti sallallahu alaihi wasallam sirri Thabit ibn Qaisin dhe e porositi për të ftuar popullin e tij. Thabit ibn Qaisi radhiyallahu anhu e pyeti: "O i dërguari i Allahut, a keni fjalë për fisin Khazraj?" Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: "Jo, lajmëroni krejt ansarët që të vinë këtu." Kështu Thabit ibn Qaisi radhiyallahu anhu u thiri fisëve Aus dhe Khazraj që të vinin te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam në fillim madhroi Zotin, pastaj përmendi virtytet dhe mirësitë e ansarëve ndaj muhaxhirëve dhe se si i kishin strehuar në shtëpitë e tyre dhe u kishin dhënë e përsi mbi nevojat e tyre. Pastaj ai i pyeti: "Nëse dëshironi, dua të ndaj plaçkat e Banu Nazirit në mënyrë të barabartë midis jush dhe ansarëve, midis jush dhe muhaxhirëve. Në këtë mënyrë, muhaxhirët do të vazhdojnë të banojnë në shtëpitë tuaja, po ashtu do të mbeten në fuqi lidhjet vllazërore midis jush. Por nëse dëshironi, do t'u jap këto pasuri vetëm muhaxhirëve dhe rrjedhimisht ata duhet të lëshojnë shtëpitë tuaja dhe do të shfuqizohen edhe rregullat e mëparshme që u jepnin të drejta të veçanta." Kur dëgjoi propozimin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Saad ibn Muadhi radhiyallahu anhu dhe Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu ju përgjigjen një zëri: "O i dërguari i Allahut, ju lutemi, jepuni këto plaçka vëllezërve tan muhaxhir, por ata le të qëndrojnë në shtëpitë tona, njësoj si më parë. Nuk kemi nevojë për asgjë nga këto plaçka. Vëllezërit tan muhaxhir do të gëzojnë të drejtat e tyre, njësoj siç kanë pasur deri më sot." Ansarët gjithashtu mbështeten vendimin e krerëve të tyre dhe u përgjigjen një zëri: "O i dërguari i Allahut, ne pajtohemi me këtë zgjidhje dhe i bindemi këtij vendimi." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përshëndeti vendimin e tyre duke thënë: "O Allah, mëshiroje ansarët dhe djemtë e tyre." Çdo pasuri apo të mira materiale që Allahu i fali të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai u kaloi muhaxhirëve. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk u dha asgjë ansarëve përveç 2 sahabëve, të cilët kishin gjendje të ngushtë financiare, pra Sehel ibn Hanifi radhiyallahu anhu dhe Abu Dejana radhiyallahu anhu. Ai gjithashtu i dha Saad ibn Muazit radhiyallahu anhu shpatën e Abu Hakikut. Nëna e Saad ibn Ubadas radhiyallahu anhu quhej Humra bint Masud, e cila ishte ndër sahabijat. Ajo kishte ndruar jetë kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte angazhuar në luftën Domatul Jandal. Kjo ekspedit ishte zhvilluar në muajin Rabiul Awwal në vitin 5 pas hijretit, ndërsa Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu ishte bashkë me të në këtë udhtim. Hazrat Saadi radhiyallahu anhu vetë e kishte njoftuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam për vdekjen e nënës së tij dhe i ishte lutur për të udhëhequr namazin e xhenazes. Lajmi për vdekjen e saj kishte mbritur 1 muaj më vonë. Ibn Abbas radhiyallahu anhu ka transmetuar se Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu kishte pyetur të dërguarin e Allahut lidhur me një zotim që kishte bërë nëna e tij, por që kishte vdekur pa e përmbushur atë. Profeti sallallahu alaihi wasallam e porositi Saadin për ta përmbushur zotimin nga ana e nënës. Said ibn Musaibi radhiyallahu anhu ka transmetuar që Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu erdhi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i njoftoi se nëna e tij ka ndruar jetë. Ajo nuk kishte bërë testament dhe i tha: "A do t'i sjell dobi nëse jap diçka si sadaka nga ana e saj?" Profeti sallallahu alaihi wasallam u përgjigj: "Po." Ai e pyeti: "O i dërguari i Allahut, cila është sadaka më e pëlqyer për ju?" Profeti u përgjigj: "Tu japësh ujë njerëzve." Ndoshta për shkak të thatësirës uji ishte i mangët në atë kohë. Atëherë Saadi radhiyallahu anhu hapi një pus dhe e vuri në shërbim të njerëzve.
Ai tregoi se ky pos ishte në kujtim të nënës së tij. Alama Abu Tayyib Shamsul Haq Azimabadi në komentimin e Abu Dawudit ka shkruar që arsyeja pse i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte porositur Saadin për të furnizuar njerëzit me ujë ishte që për shkak të thatësirës uji gjendej me vështirësi, me që uji është gjë më jetike për jetën njerëzore në krahasim me çdo gjë tjetër, prandaj dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e cilësoi si sadaka më të lartë dhe më të pëlqyer. Jo vetëm për nevojat materiale, por edhe për nevojat fetare. Nuk mund të mohohet rëndësia dhe dobishmëria e ujit. Në Kur'an famlar Allahu e ka quajtur ujin si një mirësi të madhe. Allah ka thënë: "Wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura." Dhe ne kemi zbritur ujë të pastër nga qielli. Sigurisht, uji ishte një gjë e çmuar në Medinë për shkak të temperaturës së lartë, nevojës së madhe dhe mungesës së tij. Uji konsiderohet diçka me vlerë të jashtëzakonshme. Edhe sot uji konsiderohet një pasuri të madhe dhe politika qeveritare synon mbrojtjen e burimeve ujore. Saadi radhiyallahu anhu jo vetëm që hapi një pus në ndihmë të qytetarëve, por bëri edhe vepra të tjera bamirëse. Ibn Abbas radhiyallahu anhu ka transmetuar që nëna e Saad ibn Ubadas radhiyallahu anhu, i cili i përkiste Banu Saida, kishte ndruar jetë. Ai në atë moment nuk gjendej pranë nënës, përkundrazi ishte në një betejë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj shkoi te profeti dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, nëna ime ka ndruar jetë dhe nuk kam qenë pranë saj. Nëse jap diçka në sadaka, a do të sjell sevap asaj vepra ime?" Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: "Po." Atëherë ai i tha profetit: "O i dërguari i Allahut, jini dëshmitar se kopshti im mihraf është sadaka nga ana e saj." Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu dallohej për zemërgjerësinë dhe për bujarinë e tij. Ai me anë të sadakas dhe bamirësisë u vinte në ndihmë njerëzve të varfër dhe në nevojë. Inshallah, këtë diskutim dhe këtë temë do ta vazhdoj edhe në hutben e ardhshme. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر